السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. سلام داشت به شف که در کام مش کانتو مش فول جات خوب بس. پسی چه نیرو کل فول جات خوب بس چه دید خمید با جمع. میشکن جامیل ممید با جمع دو تا داشت جنای ماشو. نیه داشت اده ممور تلفنی اده میخیرن لایمت جات خوب بس. جانش خایه. مهین فیسبوک. مهین فیسبوک آد فیتران لیبرا کوهین دو تا سه چیز داشت خیلی کاریت سوسیاله. اده کیان دو تا نیه جنای مام. رات از فیه دو تا کنی هر نیه به هزلاره پنایان ماره. Kini hudbë me thonë, hej, shkani të bombe, a kini halë në gjami, a mi këshirë telefona, ama dhëtë me pas parasy se cili i cili hinë gjami, dhëtë më qkyq me këtë dunja dhe më lidhë me Allahun atin e i koshme falë. Për këtë asyje pra, unë i këshillaj vazhdit e me, të gjithë ata të cilë shkojnë me falë gjumon, që mësë me metë pa gjumon, po më konë të koncentrum në fjalimin të cilë e manë hoxha, për atë asyje se qaj fjalim ashtë shumë me rëndësi për javën e tina shka vjenë. Për ndryshë s'ka se va? Për, jo, nuk ka se va, për nuk ka gjuma heqë. Inshallah, Allahu dhe gjilaj në rrëmë. E shemë nëse vend dikush të falë, qka du të me bënë që të moment? Kurgjans, dush me ati kukujna kurgjans. Me shujt? Po me shujt, pas nuk i drejt nëse e shedha një kanë të këshirë telefonin, ja të folja dhe nëse mi thonë, ej, heshtë. Se edhe ti nëse i thue heshtë, edhe ti e bo një sojqaj. Po ti jesh të thot, se cili do të me shujt, me rujt qëtësin e vete, dhe me ndëgju që ta qka folët gjatë hullës. Allah shumë lefës. Allah shumë gjatë hullës.